Jesse. Yeah, ne da zil. Cine te zil? Cine te zil? Să bărăi pază de bliză. Și o să gangster. Mă s-o bândi. Te exaș. Ce chemă? Ce chemă, șpirtă? Adică ce-am ce-am știut pe ies? Atâta. Mă, că schifă. Știi pe ieșa? Ce-a știut pe ieșa? Da, pe ieșa. Skandalioz, da? S'pi makjadë më dhe e pi kafe. Kafe pi gjithë më. Nuk mund. Ha? Qite komën djel, e lash dhe i qise në vite keq. Së nuk zjo edhe. Ka? Që lidhe? A ty ka djel, nuk ka rika ajo... Ja, ja, nuk, ja, sa dhe unë pak do rrisër që nga shumë i fort. Pa pra, nje, us. E bukur kjo. Në qëllë dhe kafen. Kujt? E piu. E piu? Ajde, këtuar mirë se erdhe. Si e, Marjan? Hej, shumë i madhë është. I madhë. A i madhë si ti? Po, për zotin. A ishtë aty? Po. A kur më zuri gjumi atë dit, ke kuj këtu dhe që merë një sokoli, edhe rinë dhe ke unë se ka kujtu se e ti? Beautiful. Ha? Bellissima. Shumë, bellissima. Bellissima dita. Beautiful. Aus, gjermanisht. Aus, gëca ishne. Që do më thonë? E shkëllqyër, e bukë, e... Po gratë ka për zëgjë, nuk do të ngrej? I, që është kjo? Që është kjo? Morë. Jo, jo. Si dhe? Po gratë s'ka përëzojsh, nuk dhe të ngrej? A, jo, si mënyrë. E, po nuk e duha burë rinjë. Po bënë rolin e Marigos, e Gjinos. Shafin, dhe gjirojnë, është fatë që e gjirojnë me kamera, dhe kur e bënë keqë, këthesh e bënë prapë mirë. Se po t'ishe direkt, të ishe qike vështirë për ju. Dhe shumë mirë kanë bërë që e kanë me ndukëshu. Këto filma që i bojmë ne këtuaj, në zjerën e për kine maja është? Ja, marrë që... Ja, po i marrë të tjerët mund t'i marrë, i se gjatë prajmit i marrë. Pa nuk ka se shkujnë e për... Na e kena boj film. Pa nuk ka se... Jem ledhë gjithë me shku me e pa... Ja, ja, ja. Pa kjusë është film, kjusë pëse film i 10 minuta është? Njën, filma me metrajë shkurt. Me metrajë shkurt, pa ja, praps. Jo, pa si ja vleka pra. Jo, si s'ja vlenë, po ja vlenë ata që e shojnë. Po jo, vlanë, do kujtu se dalin njës dhe shofin e për kina ma, për shatë, dalin të të bëjt. Po jo, ma janë. Gjina, pa, dhe dalin se zbëm t'ja të? Po jo, ma janë, thoshtë, po dalin e për kina ma, Miledi. Arushin tani do e marrë me veti ku do që shkaj. Kur bëj palese, do e marrë me veti bëj dhe kuj palese. Ma, o je më mirë sot? Qa, të duke më kesh? Jo, jo, a ishem pa qef. Njësoj. Në shef kolla?
vetë kolla. Do bëj palesë atë. Bosh me vllajin tim. Pandën. Si e ka? Panda. Panda. Edhe pse s'duket si panda, për mua është panda. A sa e mirë është ajo panda, o zoti ma. Me pa si panda të vogël, Robi, me ne terra për po, ato, e, tak, tak, e, se është si bëvisi, po, si brubull ata, si brubull. Mirë. Po, e, janë vështira ata në ta me zilindin. Apo... 100 copë janë gjithë bote, 99, kanë qënë 120. E, kanë filluar të paksojnë. 99 kanë ngellë. Numri nuk e di, po, janë shumë pak, me zi shumohen, nuk, po, nuk shumohen. I majnë me zërë. Po. Në kinë janë ata. Në kinë. Janë shumë bukur, si topa. Po, si topa futbolit. E, si topa. Qupi, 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 qupi. Po, qështu adhe kjo? Përëm se kjo panda i madhë. Panda i madhë me këmë të mbaja. E piu kafe në grejtë. Ashtu, ha? Se zjatë i fare. Pa, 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 pa. Po në banjë kush e qonë këtë? Ashtu nuk dele herë në banjë. Nuk dele? Nuk dele kur. E ma përmenë. A këtë fjatë trash. E bëm, krejt mullë. E ka barkun, se s'ka gjë, se u kuptu. Pa. Nuk dele, dje, dje. As nuk ka femër, as nuk ka mashkull, nuk e marrin vesh që qanë. Se qa është kuqa, ja, po? Ja. Êshtë kru. Edhe femër dhe mashkull. Pa. E, sigur ta hapi gojnë a i të ashe. Wow! E të salin zetë kam e fjetë me dhe. Kam fjetë mëra me dhe, ja kam blusit. A, aty po? Po. Se ka krevat madhë? Po. A. Por e se më ullë me fjetë, më lova syt me peshqirë. Atit? Po. Po, shumë mirë. Ja më lova dhe vetë, dhe ullë me fjetë. Shumë bukur. Edhe e more me vete. Po. Po. U futën vask? Ja, la se kam futë, sonë e do e futë më vask. Po ti vetë? Një kam futë, e kam dalë gjerë. Po unë qësë, pse? Pa ka dhe Marianë të kujtu se qatë, po në... E musha me ujë, e banë legendë të vasën. Pa. E musha me ujë, e u thoshtë, hyna mrejna Marianë, ne i da pak që shtu. Ja. Thasë që po nëllë, thasë që po bëndë. A shumë... A si gjënë, kalu në 2 minuta, se në Marianë, dole prapë. Snodhin e gjënë. Se duhet jesh, duhet të lahesh, se pasaj dhe duhet shplahesh, dhe po duhet shplahesh, pasaj duhet dalë, nëse ti e mashkull, se ke problem me bati e këshu, kurse unë e kisha shumë si... O jam hedhë për jashtë, ku jam fut për hedhë parë, kam bëha hedhje, në vasë, për i largë, qështu? Bre dhe atë tak! Po, e bëna dhe dhe, ja futa vrapë, të shkova të futa me krye, desh të thava vaske në Marianë, e kështë qanë ujti në zetë, Po në kisha mësu dore në ujtë në zetë, se kishte problem dore. Pa. Po në kisha mësu trupin, e të futa me trup mërëna, e të ndojgja, e dola të përpush. Përvlove. A, me det. Për thirë njëri? Ki për të po klipin, që me po, haj që i fjef klipin. Qa sa bodi mërën? Ashtu, o? Po mos ka hy në i tjetër, apo ja? Ha? Mos ka hy kush? Ja, ja, ja. A dhe? Ja, se e shikon, që amën që këtu, se s'ka kush. I vret zodin me Marja. Do ma bësh një kafe? Ta bëj unë, ta bëj unë një kafe. Ta pi dhe një kafe dhe pasaj qilin.